процес волны. Уж я эксперт от четвертого. Të ndëruar shikues, vazhdojmë tutje me pjesën e tretë e emisionit 104.1 tek Musafiri në studio, ku për sot kam të ftuar Ismetara, komandant Hoxha nga Brigata 124 e UÇK-s. Ndëruar, përshëndetje më së herë. Mirë gjetëm, faleminderit, suksese në punën tuaj. Faleminderit edhe nga ana juaj. Atëherë, sigurisht që vetë ftesa e një komandanti të UÇK-s, një kontribuesi të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, do mos mund me ikë temave të veteranëve të UÇK-s, pastaj dhe fatkeqësisht të gjykatës speciale kështu me radhë. Por si fillim, ku është Ismetara, komandant Hoxha për momentin, çfarë është duke bërë? Ismetara pas luftës është me familjen e vetë, me shokët, bashkëlutetarë që ty në avecin tim, me punë në bujqësi, me ndërtim të disa lokaleve. Por jo edhe i kyqën në politikë, ndonë se përkosësht keni qenë pak si aktivist, jo, kam qenë ndimës i mali vetë vendosis, të ishpresu se vetë vendosja është e fundit, prova e fundit, edhe kam mendu që mbas 10-15 viteve që ka vujt, që ka kajt për çdo njeri, çdo person në Kosovë, kam shpresuar se me te do të vjen ndryshimi. Mirë po, me njerë, mas 3-4 muje kam parë që vetë vendosja... Aqë shpejt u zhënjeve, aqë shpejt e kuptove që... Mranda 3-4 mujeve, me njerë kam kuptuar që kjo qeveri, kjo kriminister, ta ministra, nuk njën fare për popë. Pra, nësi referohu me postimeve në Facebook, apo në median sociale, keni qenë për një kohë pra mbështetës i flakë. Tashi i një këthy në të kundët e nërësaj, pse ka të shumë e këndështoni, ose e kritikoni, ose gjithë e mirën e më të? Pse ka premtuar shumë... Ka premtuar edhe të tjerët, edhe bashkëkomandantët të juaj? Jo, ki ka premtuar edhe ka vujtë, s'ka qenë në pozitë asë njëherë, ki ka premtuar edhe ka vujtë, ki ka share, ka djege, ka shkatru Kosovën, parlamentin e qeverinit të gjithë i ka djegë për qëto kërkeset e tije, për të cilet kërkeset unë atëherë kam përkra. Një për në alën pushtet, kjo njeri nuk është fare Albini i para qeverisë. Në fakt, edhe liderët para prak, nuk ishen ata të opozitës kur ishen në pozitë. Ata të fushatave pastaj kur ishen në pozitat të ministrave, apo të presidentës. Pra, gjithë ka ndryshua në Kosovë, asë njeri, s'ka qenë për popullin si duhet, asë për UÇK-n, asë për popullin, asë për gjendjen e Kosovës, mirë po kjo është shkatru si të gjithë. Atër, po e lëmë kryeministin Kurti, po fillojmë atek ish komandantët, ishte figurat rëndësishme të UÇK-s dhe njëkusisht edhe të shtetit të Kosovës. Tu e pas parasysh krye parlamentarin, presidentin, ish kryeministrin, komandantët e tjerë që janë në gjykatën speciale që procesi, si duket, vetë procesi që është duke shku, është një lloj torturimi dhe një lloj padrejësie mos lasi pastaj për vendimin që mund të mirë që ne nuk e dim, por si proces, madje edhe vetë kryeministri Kurti, i cili nifet si pra një kritik i ashpër i ish presidentit dhe pastaj të tjerëve një pjesë që janë aty, ka thënë që procesi është duke u zhaguar, nëse mund shprehemi kështu, duke shkuar shumë ngadalë. A si po e shihni këtë proces, meqense vetë në fakt para një kohe, para disa vite në fakt keni qenë në gjykatë speciale, por si e shihni procesin përgjithësi edhe ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit dhe grupit i cili i bëre sa vite dhe nuk ka ende ndonjë sinjal që mund të vijë të paktën nga mesi se mos lasni ka fundi procesit. Sa i përket gjykatës speciale, s'ka të bëj asgjë me drejtësinë dhe me të vërtetën që UÇK-ja ka bërë ato krime për të cilat u akuzohen atje. Kjo është mari e ndërkombëtarëve, kjo është një gënjeshtër të cilën e kanë trilluar ata dhe nuk mund t'i dalin në fund kurse si dhe pimbajnë të pafajshëm krye luftetarët e UÇK-s, shtabit përgjithshëm, antar shtabit përgjithshëm, si Thaçin, si Kadrin, si Recep Selimin, si kryetarin e shkrytarë në kuvendit dhe gjithë të tjerë, duke mos ditur se çka të bëjnë me ta.
nuk kanë kur far prova dhe fakte që t'i akuzojnë drejt për drejti që ata janë përzi në ndonjë krim kundër njerëzve, kundër popullatës civile, kundër serbëve. Pse kemi dëshmitarë shqiptarë atje? Për fat të keq, për fat të keq, jo vetëm dëshmitarë civil që kanë shkuar, po qeveria e sodit po paguan ende njerëz për t'i quar atje për dëshmuar kundër luftëtarëve të lirisë. Ku është interesi qeverisë të paguaj dëshmitarë të rrënjshëm për të dëmtuar ishlidarët? Ajo është shfaqur me njerë dhe para se me shku ata në një kuvend, në një seans, një kuvend, ku ka thirë haptas, i ka thirë ambasadët që janë këtu, i ka thënë, jeni o ju ambasadorët e Evropës, që e kriminel janë këtu, vrasit janë këtu, këta që kanë varë, kanë shkatruar janë këtu. Mirë po atëherë, së po di as vetë si ka marit të bëhem i ti për të ndimuar në zgjedhjet e fundit, por një deklaratë e till nuk është fakt ose argument që mund t'i paguajë dëshmitarët e rrënjshëm në kuadër speciale. Kanë dalë disa dëshmitar online, të cilët kanë thënë se përveç shqiptarëve musliman, përveç shqiptarëve musliman, Kurti ka kërkuar edhe për shqiptarëve katolik, vëllezërve katolik, me dëshmu sepse ata janë më bindës për Evropën atje, për basin ndërkombëtar. Dhe ata, kanë dalë haptës, kanë treguar që kanë qenë të thirrur për njerëzve të qeverisë të shkojnë dëshmojnë. Ku kanë dalë haptës ata? Në online, në Facebook, në Instagram, në kësi mjetët informimit. Dhe nuk ka pasur reagime me që pas kanë dalë publik? Po, sa kanë dalë në publik, sa të zezat kanë dalë në publik, ky shtet, ky pushtet se shtetit s'ka faqe, shtetin e krijojnë pushtetet, ta pushtetet, vetëm që nuk miren me krimet, me zbulimin e krimeve, me hetimin e krimeve, po këta edhe krimet që pi bëjnë edhe ministrët e vetë, për çdo ditë, ata dalin në mbrojtjet atyre, mos i sulmoni të gjykatës. I friksohet kryeministri Kurti ish liderëve të UÇK-s dhe të institucioneve? Ai friksohet, a nuk i friksohet, nuk e di, po... Sepse ku është interesi, po i me dëmtu në këtë rrasë në sasë, nuk si ta që përfuat. A nuk i friksohet, nuk e di, po për mi urejt, i urejt. Jo vetëm një dirët UÇK-s, po edhe tërë UÇK-n. E ka gabuar dikun UÇK-ja me qenë se po një losët, ose po tentohet me një losë për mes proceseve gjithësore të ndryshme, qysh ka pasu të deri më sot? Po, ka gabuar. Që i kalën të gjithë ta pushtetarët në armë pushtet, apo së qërisht kriministin Kurtit sot. Qëpar dënë thonë me këtë? Dënë thonë që bashkëlutetarët në basë përfundimit të luftës ka qenë dasht të grupohen, të vendosin vetë për fatin e Kosovës, sepse kanë luftuar për te, kanë derë gjakë për te, Kanë qenë pjesë e proceset më të rëndësishme në Kosovë? Kanë qenë, po jo më jëllën vetëm ish antarëve shtabit përgjithshëm, që ata të kryojnë qeverinë, të kryojnë parlamentin, të kryojnë ata që shkanë kryuar, po në parlament, në qeverinë, të gjitha ka qenë dashtë, ki qenë djemët më të mirë të UÇK-s prej fillimit. Që i bje edhe këta djemët më të mirë të rathuar nga ish liderët kryesor të UÇK-s? Nuk besoj që janë traktuar, po ne, kërë i ministru në luft, kërkush nuk kemi nduar që do t'jesim gjallë dhe pasaj të vim në pushtet. Pas përfundimit të luftës, filluan ankesat, kërkesat, pozitat? Pas përfundimit të luftës, ne kemi nduar, përgjësi, ushtarët të thjeshtë, se procesi u kri, liria erdhë, dhe neve nuk duhet ma të përzihemi në politikë t'ja u lem të tjerëve, që e dojmë doktorëve shkenceve, të i dojmë të tjerëve që të amarin procesin në zhvillimit Kosovës e qyres për para, por kemi gabuar rrënd. Kemi gabuar rrënd. Nuk e di nëse e ke spjeguar në ndonjë nga paraqitjet tua të shumta mediale, pse komandant Hoxha kjo njofk, që njifët tek një pjesë? Edhe herën tjetër më ke pyet, po komandant Hoxha ka qenë besimtar edhe para luftës, prej 92-shës, edhe në luft ka qenë besimtar, ka kryer obligimet ndaj Zotit, dhe vetë ushtarët
më kam gjithë amën, hoqë, ku më hoqë. Edhe e këmë bajt me krenari, besë? Edhe më bajt me krenari. Cili ishte raporti juaj me ishkrerët e UÇK-s, apo me komandantët cilët disa i kemi këtu e disa kemi në gjithë? Raporti ka qenë gjithmonë i mirë, unë kam qenë i kërkuar për atyme, po... I kërkuar për? I kërkuar, që të bashkan gjithëm atyme, edhe në pushtet në basë së luftës, po unë nuk kam menduar të kiqem në politikë pas luftës. Pra, keni pasu ftesa po, për me qenë bashkë në... Po, kam pasu ftesa prej të gjithë komandantëve kryesorë që kanë dalë partive. Pra, nga Hashim Taqer, nga Amosh Radinaj? Nga Ramushi, nga Fatmi Lima, nga të gjithë. Dhe asë njërët s'ju bashkove? Me ju bashku në politikë jo, mirë po në ndimë çdo herë kam qenë. Kam qenë me çdo njërin, tu i tentu që mos përbohet tjetër. Se nuk i ke bashku si ke besu, apo ke dëshme qenë ma... Jo, kam pas punët e mije, problemet e mije, dhe me njerë mas lufte, diku vitin e parë mbas lufte, nuk më ka pëlqi, edhe cjeli atyre, afrimi do njerëzve rrëth vetës, të cilët në kanë gjikuar neve ishë gjukatë, ishë ushtarët e UÇK-s para lufte, që kanë afru si gjikatës, si shiltarë, si ministra, si gjatë shka, po e bje ishë bashkëpunëtor të Serbisë? Nuk e di, po... Kryesisht, nëmë kuptohet që janë afruar do njerës që kanë qenë të dëshimët. Si është gjendja e veteranëve të UÇK-s, nga qeverit e para e deri më sot vazhdimisht ka ankesa, kërkesa dhe një kusisht diskriminimi e çështjen e ligjit, pagesave, kështu më radhë, ku janë sot veteranëve dhe çfarë prisni të paktën nga kjo qeveri? Dhe nga kjo legislatur për të mirën e veterante? Veterante veç dita ditës po vdesin, mos e paku ka 7-8-10 desin në ditë, dhe nuk do të kalon një kohë gjatë dhe nuk do të mbesin ma veterante. Në qovë se të gjitha qeverit e kalume, për atëherë kam thënë që kanë qenë 100% të këqije për unë që kanë, po tash 5 busi, ata kanë qenë vetëm 50% të këqije, e kjo është 100% under UÇK-s. Aja që farë është e rëndësishme që dhe komandantët të cilët kanë në dorë listat, kanë njëzët, përshak se kemi veteranë të rranjshëm dhe të parranjshëm, pra cilët kanë kontribuar, komandantët bashkë me veteranë po vdesin dhe kjo pasaj vështëson edhe pasrimi listave edhe kështu më radhë. Ska nevoj, për pasronë dhe zoti janë 26 vite mas lufte, ne kemi pasur 30-35, 20 mas pati, më thënë kalun 55 vite dhe 15 vite dhe s'ka nevojmë i pasru kushë. Dhe t'i pasru në zoti. Por, do t'i largohen veteranët e rranjshëm sërse që ju gjenerata e parë dhe e sakte u që kësë po plakeni, ne do të jetojmë veteranët e rranjshëm të ri, të cilët nëse i figuronë atyre ka qenë 16-veqarë, 15-veqarë. Unë nuk kam parë asë një listë, asë një qeverije, qëtë listët, haptës, sa janë ata veteranë. Veç flasin me numra, kur, nësë një mjetë informimet, si kanë qëtë listët, që qëta janë veteranë. Se nuk e qesin listët, pra? Sepse të gjithë flasin kunder UÇK-s. Mos mi jullën të drejtë, shparve të vërtetë, UÇK-s nuk i zbulojnë listët. Si kurse të zbulojnë listët, me brigada, dhe bënë, ju personalisht njëfë një veteran të rrenshëm në rrave vetë për shambull, ose në rrëthinën që keni frekventuar? Unë asë nuk e di thesh ku shënsht ma veteran. Ata të rrenshëm, jo se jo, po kam njësë mjaru edhe ata të vërtetit. Ata të vërtetit kam njësë mjaru. Mirë po sikur se të qiten emrët, ish ushtarëve të vërtet, luftetarëve të luftës, UÇK-s, brigadës, me numër brigadës, atër me siguri që të gjithë ushtarë të UÇK-s që kanë metur sot, do të reagonin edhe do të reagonin, gjdo kush ka një din, do shta i kishë gjithë që janë trashë. Ka pasu proces gjysorë dhe ndaj disa komandante për fryjët e listave dhe nësë nuk ka bohë procesën ka pas, po asë një edhe nuk është qitë në media që qëta janë, qëta dyshohen, le të reagonin vërëm, qëta dyshohen, qëta janë të vërtetit, ose që ta disa janë krejtë rajqën.
Po asë një listë nuk ka dalë. Asë një mjetë informimit si ka qitë listët, veç flasin për numra... Dhe është të qëllimshme kja? Si mas me e qëllimshme. Si mas me e qëllimshme. Ajo qëfar në ka bërë në fakt ndoshtë arsyja kërësore pëse ju kam fëtu në këtë emision, kam pa një koment tuaje në Facebook, konkretisht tek faqja e RTI-s, që keni shkruar për Hoxh Mazlamin, ishte një diskutim diçka për hoxhallarë dhe pjesëmarrje atyre në UÇK nga një ish infirmeri i UÇK-s në Klin. Sigurisht një njofë me qysh me erët, po ajo vështë të bepë që të pasajt edhe të bëjmë një mision tjetër me qenë se kemi realizu para një kuaj këtë mision. Edhe sot, kur ne po flasmi këtu edhe në media, po diskutuat shumë roli hoxhallarëve në UÇK, kanë gënjys, kanë qenë, ose kanë pasur politikat e tyre për me i fut brenda UÇK-s, pas ta s'kanë gjenë mbështetje dhe janë larguar. Cila është e vërteta dhe çfarë dini ju për hoxhallarët dhe kontributin e tyre në UÇK? E vërteta është që UÇK-ja ka pasur hoxhallarë që kanë qenë të kequr drejt për drejt luft, dhe hoxhallarë që i kanë ndihmuar indirekt në luft. Vërtet është që ka pas hoxhallarë shqiptarë që kanë qenë luftetarë të UÇK-s dhe që kanë ndihmuar UÇK-n. I keni takuar ju ndonjërin nga ta? Po, kam takuar Ulla Mazlumin. Ulla Mazlumi ka qenë i kequr direkt apo indirekt? Me mu ka qenë direkt, unë kam përcjell dyherë dhe në Drenicë, dhe në Likovcë, pas ta i ka vazhduar më të tje. Për ku ka shkuar ai, nuk e di. Ai dyherë të pare, ka arë me mu, pas ta një herë unë kam qenë të shatën e ti e tje, për me siguru armatim, kanë e Macedonisë. E, në qenë deri në kufi bashkë me të, kemi u lumtu, gjenim në futë armatimin prej pjesëve shqiptarëve Macedonisë në tru armatim tu. Mulla Mazlumi mas reorganizimit të UÇK-s, mas ardhes tonë 27 ore diku ka tetore në ndori, ka pru direkt brigadës tonë i ka pru 10.000 marka, direkt mu mi ka dërzuar. 10.000 marka ju ka dërzuar Hoxh Mazlumi? Duhet me pas fakturën që e kam lënë që i ka dërzuar në shtabin i brigadës 124. E ke faturën? Duhet me pas Hoxha. Hoxha? Hoxha duhet me pas fakturën. Unë e kam shënim. Ato ju kanë dhënë për me, për UÇK-n që ka pas nevoj? Ato janë pare që janë bledhë për gjematit Prizrenit ati, e që janë dediku për Brigadën 124, kërë mi këtina me reorganizim në krushe në rëti Kravec. Se jemi brigade parë që jemi konstitu mas reorganizimit të UÇK-s edhe dërtimit të brigadeve dhe nuk ka pas do një paragjykim pëse është hoxh, apo pëse në hoxhallarë dhe ka ndashmi u bashku bashkë rrugtimi tuaj për që është lëjuar vendet? Jo, ka qenë një hoxh i Klinës, Jashanicës, a i ka qenë për cilë si gati i 30% ushtarve për armatim në Shqipëri. I për cilë e mi pru me armatim. Të është që shka pas emën, nuk e di, e njofi, po atërës kemi gudzu me të rëgu emënat njëni tjetër. Me njofka. Si shifni këto komente, këto reagimet të shoshnisë edhe të djenve të rinjë që nuk din ose nuk ka njohëri për luftën sepse kanë linë pas lufte, por edhe të atyre bashkëmoshatarëve të juaj që e din paka shumë në rëndësinë e luftës edhe e din që kanë pasur kontribut fetarët ose hoxhallarët, por që nuk e pranojnë atë vërtet? Nuk e pranojnë të vërtetën se tash në Kosovë mundesh me mbijetu në politikë, në pushtet, vetëm në qofë se je kunder fejës islamë. Të ndryshe, nuk kanë jetë të gjatë e tatë cilët të shprejnë vetëm lirëshëm para publikut, para gjithë që janë fetarën. Juve ju ka kushtuar kjo që keni shprejnë lirëshëm fetarin të uaj? Jo, nuk bëjë logari, a dhe të më kushtuaj, a dhe të më kushtuaj. Por të tjere, po thunë që rruhën kam kujdes në këtë... Nuk ka, se unë nuk jam fut politikës, nuk kam dash një fut, edhe se më ka kushtu. Po edhe të më kish kushtu, po edhe sa do që dhe të kushtuaj, iqë barëm, asë nuk një për atë një. Kjo qeveri, për kundër shumë premtimeve dhe kërkesave që i ka pasi opozit tashmë në arjen e pështetë, disa i ka realizu, disa mbetën paralizu, është
tem tjetra, por e që duhet të pësë është kodi civil, në fakt një paragraf 1.9 që thret apo lejon martesat e gjinisë njëjtë, gjë që nuk është përmendur asë njëherë në fushat zgjedhore nga kryeministri Kurti. Madje, kjo këmbgulje e tij për të u bë kjo ligj sa më shpejt, ka bë që edhe brenda partisë tij të ketë mos pajtime ose lasajitje ose pakënaqësi. Kemi një deputet në fakt nga Rohoveci që edhe është eliminuar, nëse mund të themi kështu, nga kandidatura për të qenë i pari i kësaj partie në Rohovec, edhe disa të tjerëve, për shkak të qëndrimit të tyre pro familjes dhe kundër kodit civil. Si e shifni këtë këmbgulje të kryeministit Kurti të pas parasysh, kemi procesin dialogut me Serbinë, kemi problemet ekonomike, sociale, kudione, kemi pra problemet të shumëta, dhe të marrim këtë kod civil, t'i kalujem gjitha këto problemet dhe ta qesim të pare. Mas pare, keni thënë, para kësa i pytjes për kodin civil, keni thënë ka do të arritura, ka do që i ka kry do obligime kjo qeveri, po unë kisha pyet ti tash, në qofë se din diçka që ka rrit kjo qeveri, me më të regu, se unë nuk di, kisha pyet ty, sa i përket gjitha aty në qekat... E tha shosht tim vete pasaj, është tim tjetër. Sa i përket të gjitha aty në që ka thënë që unë kam i kry, të gjitha i ka haru. Të gjitha i ka haru. E për këtë kod civil që nuk ka fol, tash ka dalë haptës. Tash po kërkon, edhe në një takim ndërkombëtar në Gjermani, po nuk e të Berlin, po. Në Berlin, ka cek, si kurse të ishte deri të unë, do t'i kisha bërë të gjitha numër për këtë. Është zotuar që do t'a bëjë shumicën parlamentare, pra shumicën parlamentare, dhe për tete që do votojnë, gjithë që për momentin është të vështirë, por që ka i rituar shëshërin, ka rituar edhe vetë, pra thash, disa do për tete në partinë e ti. Jo vetëm deputet të ti, po ka i rituar masën e gjërë populatës, besimtarve musliman, edhe besimtarve katolik, të cilët janë fetar të duhur, dhe janë kunder kodit civil. Sepse Kosova la ashtu po vdes dita ditës, po më janë keshë, po nuk dija tash me këtë regjistrim, ata do t'ja futin i numër pa u shalë në regjistrim, po për mu... Mbetë të shijet të këtë rezultate. Po për mu, më menë mendje që 1 milion shqiptarë nuk janë sot duke jetuar në Kosovë, për fatë keqë, në pas përfundimit të luftës, kur janë këthyrë shqiptarët edhe kanarët, disa dhe për jashtë, Kosova gati i ka numurër 3 milion banorë, ne për 24 vite, 25 vite, kemi larguar 2 milion shqiptarë nga Kosova. Prej aty në 2 milion shqiptarëve, kryesisht të rritë, të cilët kanë qenë dashtë të martohen, të gjenë vendet punët, të ashtojnë numërën e banorëve, kryesisht ata janë larguar. Dhe po vazhdojnë të larguhen. Dhe po vazhdojnë dita ditës të larguhen. Në qofë se sot e shojmë Kosovën, dalim edhe në Prishtinë, dalim edhe në çdo qytet, sidomos në fshatra, do të shojmë që fshatra tona nuk janë as 15% shtëpijet banushme në përto. Fatkeqësisht. 15% të shtëpive në fshatra tona nuk janë banushme. Dhe në qofë se janë banushme, janë kryesisht pleqë. Ose edhe njëri rrasisht që se ka sakrifiku vetën për prind, jetë me ta. Për ndryshe, edhe ata 15% janë nëna dhe babai i lënë në mëshirën e Zotit, në përfshatër, në përqytete, në përshpije. Kryesisht, shpit më të mire edhe në qytete, edhe në fshatër, janë të populatës, janë të qytetarëve tanë, emigrantëve tanë, të cilët janë për jashtë, të cilët me vite nuk vizitohen, farë. Dhe kjo zbrazi, kjo i, kjo është merit të gjitha qeverive. Me siguri, po, e këtina të fundit, veç 100%. Pse aludonit e kjo e fundit? Po, kjo e fundit nuk kalon 3 ditë pa dalë në medje, Serbia do në nësulmu. 3 ditë nuk kalonjë, pa dalë në ndonjë medje, që Serbia do me nasulmu. Por këto deklarata për japin do njerë dhe ndërkumtartë. Për japin se... Si që shtanë edhe për Bajnës, por që dole e vërtet pasaj. Po është problemi krejt diku tjetër, se dhe ata ndërkumtartë që japin, ta përne i pranojnë pleçtanë atje. Ta përne i pranojnë në la, veç djemë ta.
Ata që kemi investuar bi 100.000 euro, familje dhe shteti, për ngritjen e tyre, për mi largu në Perëndim. Dhe i dërgojnë të gatshëm duke kërkuar dokumente, duke ngajt me vite, për me shku për jashtë. E gjitha kjo ka ndodhë për shkak të zhgënimit 27 vjeçar të politikë bërjes kosovare, të mos infrastrukturës e mirë për punë, për studime, e kështu me radhë. Ajo që është edhe sot e kësa ditë e shohme pra për këtheri pak të veteranët, që fatkecësht sa me ndojmë do njëherë që i është bëz zhida të gjithve, dhe një storje, një kronikë, shohme nga medjet sociale, shohme nga televizionet, e shohme veteran endet e cilët pra luftojnë për një kafshat buke, endet e tojnë në baraka, si që të populli, pra në shtëpia dhe vjetra, dhe si është e mundet që pas këtyre dy dekadave, për thuaj se përhim një të tretën, një ushtari u QK-s, se jo një kandidati u QK-s, ta shohme në një gjendje të mirushme, të rëndë dhe që lufton për një kafshat buke. Është faji i socioneve, por edhe i kolegëve të ti, apo si e komentoni ju këtë? Jo disa ushtarë, po shumica e ushtarëve të thjeshtë u QK-s, nuk kam pas pozitë u hese në QK, si nuk jam përzi në bas përfundimit lutës me partit në pushtet. Janë, kanë qenë edhe sot e kësaj dite janë në gjendit mirëshme. Kanë qenë edhe janë në gjendit mirëshme. Kënë të fajsojmë? Të gjithë. Të gjithë. Edhe komandantët edhe kolegët e tyre? Edhe komandantët, edhe kolegët e tyre, edhe pushtetet, edhe qeverit, edhe ligjet, edhe... Në këtë Kosovë, pas lufte, askush nuk është munduar të zgjidhë problemet e njerëzve në përgjithësit, populacës qytetarë. Të gjithë që kanë ardhë, sa ma vonë kanë qenë më të qitë e më të qitë. Po ki i fundit, ki e shprazi Kosovën, edhe asë një fjalë të i mësë thënë që po i kemë populacës. A te sa s'ka qenë në pushtet, ka organizu demonstrata, protesta, ka shkuar në për autobuse, edhe ka përcjela autobuset me simpatizant të vetë, me dalë të ediku me thënë që pëllargohen rritë, e tash që pëllargohen me të male, asë një fjalë nuk e hapë për largimin e trive nga Kosovë. Nuk e di, a e ka misionin e shprazës Kosovës, apo qka, nuk e di. Po kjo që pëndodhë me te, është. Një gjë e tjilë ka ndodhë pra në qëvejt e kalume. Asë ish liderë nuk kanë thënë asë një fjallë për... Po ka pas dikush mi i thënë atyn me, ju ka thënë kuj. Një pozitarë. Kuj ju ka thënë. Kuj tash që s'pëflet kur gja për vetë. Kuj ju ka thënë të në kohës. Kuj ka kajtë edhe për dy që banë malë që fësi ka taku. Kuj ka kajtë edhe për dy në spital që s'kam pas kush mi këqyrë. Kuj ka kajtë për dy parin që kanë jetë. Kuj ka kajtë për dy në kasolle që kanë jetë. Kuj ka kajtë për punëtore. Kjo është punë e opozitës, ose opozitarët. Jo, po opozitë ati ka zgatë bukur ma tepër. Pa shakë se ka zgatë për shteti të tjerëve. Ka zgatë bukur ma tepër dhe ka rritë që ashtu me sistemin e ish partive politike komuniste, me në bindë që aja është sakrificë për popullën, i mura të votë, dhe në tha tash, s'ka të dëllëma. Mirë, po ne jemi sistem demokratik, i ka dhe një vetë, ose sa i ka mandat, mund të ndryshojmë me votë. Qysh i kemi ndryshuar? Mund të ndryshojmë, po sot jemi veç 1 milion në Kosovë. Veç 1 milion. 3 milion kemi qenë në basë lufte, ka qenë dashtë sot me mëri 5 milion që në me qenë tu, sot jemi 1 milion. Pre 1 milionëme, 600.000 janë pleshtë të cilët asë nuk mund dali në zhjetë. Ka që të zhjetë që abonë, janë manipulime, janë hajni, janë... Ku bazori që thonë janë hajni, manipulime, pra nëse thonë i këpë me qënë se... Në qënë se dalën 1.300.000 votuës në zgjedhje, a nuk ka 700-800.000 banorës e 1.000.000 banorë, unë zdi, qëka me thonë më të tjerë? Një pjesë e madhe është e diasporës që ka marrë pjesë në votime. Dhe ne dijem në nësim e diasporës që kemi. Kanë marrë pjesë, po ma shumë se 200.000 nuk kanë marrë asë njerë. Pse thonë 200.000, ku e dini që ka marrë 200.000? Para farsisht, në bas të fletëve që i kanë dërgu, në bas numëve që i kanë paracit e ta, nuk kanë dalë asë njerë. Po edhe këta pak që kanë dalë në mbështetit të kryeministit Kurti. Mirë, krejta jo është në regullë, po unë po të reguaj që endë dhe votojnë dhe vdekurit në Kosovë.
si që kanë votu edhe për PDK. Për çdo parti kanë votu. Po tash, tash s'ka më, tash duhet veç dhekun i duhet me votu, edhe, ose me shku në për, në për shpije me marë pleqe. Me që a ka përfunduar gjithë shka me steja dhe gjukatës speciale, me steja dhe politikës? Pra, kuptimin që do t'jeni vetëm punë dhe angazhimet e juja personale dhe nuk do të interesonë shumë politika. Rëtë gjukatës nuk ka përfunduar, nuk dihet ende asgjë. Nuk ka përfunduar në juaj. Nuk dihet asgjë, është në dorën e tyre. Tash, caktimi Zotit nuk i dihet, çka cakton Zoti. Frigoheni ose i shkon mendi që pjotë rasën dhe njerë? Kam dëshirë me më thirë. Se? Kam dëshirë me më thirë, edhe me më vërgullës, me dalë në gjukata këtë. Jo vetëm në pyetje si që më fitë, pëse kam dëshirë me më bërgos, edhe me i tërgu haptës që ju jeni gjikat raciste. Ju jeni gjikat e multimilionave që kanë da Evropa për juve, ju doni të shpenzojnë ato para me marë një grabit për vete, me në një losnit. Një, kushtemisht, në dënimi juaj i tregojnë që ka gabu duke në QK-ja, sepse për shpollë në fajtorë. U që këja s'ka gabuar kërkund. Qartë, në të kuptimin e së dënohen. Ata s'ka gabuar kërkund. U që këja s'ka gabuar kërkund. Të them, sajrë të dush. Ata nuk kanë kur farë prova. U që këja është akuzuar për trafikim organeve, për shqitjen organeve, të serbëve në Shqipëri, në shtëpjen e barë, nga Dik Marti, të ndimuar prej ish bashkëpunëtorëve shqiptarë të UDBA-së sërbe, të ndimuar nga ish Rusia e vjetër, e tash nga Putin dhe gjitha ta, nga KGB-ja ruse, duke i gjetur, duke i paguar. Por në gjykatën speciale ka edhe proces për vrasjet e pasluftës. Ka? Edhe të ish kolegëve t'ju, ish njerëzit që ju i keni njoftë. Ka? Kush e vra ata? Ka vrasje, vrasje ka me pas gjithmonë. Ka me pas gjithmonë vrasje. Njërzimi ka pas vrasje dhe ka me pas vrasje. Ta një përshama dhe kemi një prevjetor të komandant Drinit? Asnjë provë nuk ka dalë dhe i sot që diçka mu sakcu. Kanë qene për burgje... Ka dyshime, disa kanë vujtë bërgë në kohë në nëmikot? Kur do të dalin ato dyshime? Kur ka qenë pushteti u nëmikot, në kohë në nëmikot, asë një pushtet s'ka pas dur të lire në buaz gjatë. Edhe pëse ka mujtë me organizu, jo që s'ka mujtë, po u nëmikot ka qenë ajë që ka pas pushtetin kryesor. Ka pas këforin në komandërën vetë, ka pas ujenin, ka pas policinë komandë bashkume, janë marrë me cindra dhe me mija ushtarë janë bërgosë. Si ndodhën të vrasje dhe këllet gjithë kanë ishte? Asnjë zbulim nuk ka dalë që me thonë që ki proces ka përfundur, ka nejtë njerëz në për burgje dhe kur gja në fund, kur gja nuk kanë qitë në dritë. Masë e nuk janë qitë në atë ku, masë 24-5 viteve kur gjysa atynëve kanë dhekë bashkëpunëtarëve, tash do mi gjetë ata? Kush është ai që më anë nënë prej vitit 99 që a këndohë krejtë në këtë Kosovë? Pse gjitha kanë në zunë, asë kemë pas dherët e tjera, veç mi majtë nëndë. Veç ato që kemi prejtu, su se kur kemi arë na, kemi lëzu, edhe masa një në krejtë në regullë, qeverit kanë përnuar, na kemi nëjtë, veç kemi shënuar. Por nëse mund të harojmë, ne nuk mund të harojmë familjarët që mbajnë mend diqka, kanë dëgjuar diqka. Familjarët të cilve janë vrarë njerëzit, ata duhet pa tjetër me i tregu drejtsis, edhe pëse s'ka egzistu drejtsia asë atër, se egzistuan edhe ma shumë edhe sot, edhe për fat të keq, nuk janë zbuluar. Ma dje, dëshmitarët që thuhet, aftën si që të raportohet, disa për dëshmitarëve që shkojnë një gjukatën speciale janë nga ata të familjarëve të vrasjeve të pas luftës, të njëzve kryesisht të LDK-s. Familjarët të cilët i kanë të humbur, familjarët të vetë, ata duhet hapë të zdalin. Këtë që ka din të treguen? E dëmtojnë procesin? Nuk e... Nëse dalin hapë të zim e panë që ish... Në gjukatët edhe tonët, Ollë atje, ku gjikon. Do shenë duke dhe thonë, por nuk ka përfundim të procese, duhet me ndet. Duhet me i të regu, jo kam dëgju, jam ka thonë kuj, jam ka thonë ajë. Se mbasë lufte,
mbas lufte, kur ka përfundu lufte, në Kosovë ka pas, jo vetëm ushtarë, ka pas ishtë bërgosën që kanë qenë bërgosën, ka pas familje që kanë qenë në Asmëri, kanë pas familje që kanë pas shpionat, ishë Udbës, afër shtëpisë vetë, kanë pas që i kanë bërgosë, jo vetëm u që ka e, ka mujtë mi vrata, ka mujtë gjdo kush me bo. I kanë qëru hesopët, që shtë të pofri? Ka mujtë gjdo kush, ka pas dikush që ndrështë kretë familjen, ja kanë varë, ka me dikush i gjallë, a e ka ditë kush i ka të regu, ka më të marë laj, a të marë. Mirë po, akuzat banë, që se nuk dihet, nuk pajtonë, nuk pajtonë. Po, edhe për do një vrasje, për qamë, për shamull, në qëfëse është vrarë me një shpion, të manë, i Udbës, unë kisha qenë krenar me dalë para, në qëfëse kisha vrarë, unë kisha dalë krenar para gjykatës Hagës, që shtëm po, me krenari e kam vrarë. Edhe kisha vrarë, sa të kisha mujtë ata. Se qka bëjnë ata me... Por, ne po flasim... Qka bëjnë ato shtetit në Hagë që për në gjykojnë neve me... Ne po flasim për disa figurat rëndësishme, po mëroj të aktivitetit të tyre në para lufte, në ko lufte dhe pastaj dhe në atë pak pas luftën, që janë vrarë dhe kanë qenë kryesisht figura që kanë bështetë LDK-n, shambull. Nuk kanë shtetane që kanë bështetë LDK-n ose kene kanë bështetë. Po e thajmë të për shakë se vrasë kryesisht kështu kanë dohë. Forcët të cilët kanë punuar për pështetin Sërbë, Jugoslavë, para luftës, sot dhe kësaj dite, janë më aktiv se ne që punojmë për shtetin tonë. Shtetin tonë. Ata janë më aktiv. Se s'ka mujtë ata të bëjnë dhe një vrasje, vëtëm me shtiju ti nëse, me një losë e lau që kanë, me një losë dhe tjertë. Hedhe dyshime të këta, po thoni që ka posë tendenës... Jo që hedhe unë dyshime, po unë po thëmë që asë një rast nuk dhjet emën bë emën që ka vra dikush, ose vetëm se në qëfë se dikush që ka pranu. Për ju ka posë tendenativa o mi ju eliminu? Jo. Nuk ka nërë mesajë para kohë që kujdes njësë situatët e saktume dikush? Jo, jo. E kam ditë gjithë kushëm ka njofë që me asë i vetëm që më kishin iritu, që me më tutë ju. Asë tutë, në asë kërgjë. Nuk je frikësuar? Asë nuk jam frikësuar, asë nuk i frikëzohem kujtë përveç zotit tem. Përveç kryusit tem. Si keni përjetu vrasit e pas luftës? Ju ka shumë mendje që mund t'ju vrasë dikush, do shta ju për të qëruar hesopi, për të eliminuar nga politika, nga aktivitet të juaj? Në politik nuk kam qenë asë njerë. E qartë, por nga jo që... Edhe me njerë në 6 mujtë e parë, pas përfundimit e luftës, pas transformimit e UQK-s në TMK, unë jam larguar vetë në kohën kur komandantët janë shtinë me zveti kush do të bëhet komandantë, unë jam larguar vetë, edhe nuk jam këthyrë ma asë politikës. Kam qenë në një parti drejtsis në atë kohë, dhe i lësa jam zhjellë antari ku vendit, edhe aty e pas që ata nuk e kam taman, edhe preti dole ma me politikë. Kush e ka taman që pas josh? Askush. Askush në këtë Kosovë nuk e ka taman. Jo, e keni taman? Jo, jo. Kush do të dhejsh pra vendit, me qenë se gjithë kanë gabime, lëshime, qalojnë, pra du të zhjedh me më të minë për të kësheve si shtë të popële. Në qofë se qëllojmë, në qofë se kam me të edhe kush me zhjedhë. Për ndryshe, gjdo pushtet që ka arë në pushtet, ka qenë pështirë me rëzu, sepse ne, si shqiptarë, kur nuk kemi gëzuar lirin prej se egzistojnë, prej lirëve të vjetër, dherë mësot, kur nuk edhim qka është shteti vetë, këdim qka është lirijë, gjithmon kemi qenë të okupuar, gjithmon kemi qenë të nështruar, gjithmon imi nështru loj armiku që në ka sunduar prej i lirve dhe mësot. Asë njerës kemi qenë sundus, asë njerë pushtus, gjithmon të pushtuar, të nështruar, të përpunuar nga të tjerë. Këtë në fond, si e keni po gjendje në veritë Mitrovicës, e patëm së fundi një referendum, nëse mund e mi thonë përshak se kushetuse nuk e një referendumi, por referendum si zgjedhje edhe mi fa forme dështun sërbët edhe për i integrohen kushtimisht me Kosovën, përshak se ma nuk mund të ketë referendum. Ta një lojra politikë, edhe të kurët e tela të voqicit. Si lojra kur një qeveri është rjet ekzekutivi saj ligjet në veri? Lojra të kurët e tela voqicit, kurët duhet ndima voqicit,
i ban probleme knena, kur i duhet ndihma kurtit Vučići ban zgjidhje për atë. Kur don Vučići e lëshon edhe policë ish ushtarë që kanë qenë UÇK-s, ja merë tre policë vërite Mitrovicës, ja merë, ja kidnapon. Si mund t'i quash këtë lojnë atë pas për asë shë, këtë nuk është që kanë do dhe shka shumë shpejt. Ja kidnapon tre policë e lëshon. Bëhet sulmi në banës. Kjo shumë e letë si pas jesh, po nuk mund të bërë kaqë. Që se nuk ka mund t'i akuzoj ata si policë që ka nranda teritorit, po ka mund t'i akuzoj si kurse sot që pindalë sot autobuset në për Serbi, dhe shdo ushtarë që kalon ka mund dalë. Kretësisht, zrijem 7-8 prej aty me sulmusve në Banjska, dhe ku janë sot? Sflitet, zdi, kërkushin... Kemi për shaman Radyqiqin që ka arrest ndërkombëtar, është shuar fëqia ti, nuk ka zënë Radyqiqin, po janë zënë 5-6. Janë zënë 5-6. Një, dy, kam folë që ma shumë janë vrapë, po nuk dije ta janë vratë, është nuk besoja janë vratë. Oshtë i përdo e njëgjë më të mbëndë, ti... Edhe, pastaj gjitha jo ikje, rastin ndodhë mëngjes, sulmi në Banjs, kur rritet polici mandante aty, kur rritet polici jonë aty, ata largohen mas orës 3-4 mas dite, s'pas ka mujtë policie, speciale me i, mizan të gjithë, jo, ata janë tukë, duke bërë lojrë. Zinjën 500-600 rëmatime plus shtesë për... Por, këtu është një pjesë begje ma dhe fajta ndërkomtare me qenë se një kufit i kemi në kuadrët të këfori, nuk i kemi që policia i në kufit. Pra është diçka tjetër, ne vjen interesoj deri ju, beqen se kemi... Jo, nuk e kam une probleme atje në kufi, po ata kanë sulmu mranda në Banjsk. Armatim ka arë nga Serbia. Po, ka arë nga Serbia. Mirë pa e armatim është zënë, edhe ata kriminele që kanë hi, janë zënë. Janë mjekullën për spitalet tona, janë shurë. Janë shurë, jo pse, kanë hi. Nuk është problem që kanë hi, po kanë mujtë mu zënë këtë gjithë. Edhe nuk janë zënë. Edhe ata që janë zënë, janë liru. Ata janë bashkëpunëtorë të mirë, Vučići, edhe... Kurti, edhe... Dhe riu, kemi 4 kryetarë shqiptarë, të cilët edhe vetë ndërkombëtarë nuk përpanuan, por me dështimin e referendumit tashmë zyrtarisht me informë janë të njohur edhe ndërkombëtarisht nga ambasada. Dhe kemi një post Kosovës, kemi një diçka që është reaktivizu pas sa kohësh, kemi një dëpsim të lisë sërbe, kemi dhe thot një shpërtalem të grupit të Radyqiqit, dhe këtë kjo mund quhet loj? Këtë kjo është loj derësa në shkruhet marveshja me të Vučićit edhe kurtit. Për asociacion. Kurti, për e këndështan një dhe të tjë? Në moment kush për këndështan? Kurti. Jo, kurti e ka thirë disa erë, ka thirë haptës, urnon lapsin, ka ngajtë mas Vučićit, urnon... Mërë, në shkruje, si më të në shkruje. Ate që ka thënë që s'ka me bisedu kur me ta. Po, ka qenë... Ate që ka thënë kur me bisedu ju. Jo për zajednicën. Jo për asociacion në zajednicën. Po nuk kam me bisedu kur me Vučićin edhe me Serbin. Po një tim të tilë. Pa asë një tim. Pa i kri të gjithë. Të umbrë të shdukurit. Pa e pranu fajnë për vrasit. Shqiptarve, pa e pagu dëmë shpërblimin për vraset, për shkatrimet, për gjithë, nuk ka me bisedu fare. E ta është pongan për asedacionin, edhe me kompetenca alamat zgjerure, si që ka qenë 2015-2016, pongan me lapsa, përset në shkrujës, në njëm gaqë. Ndëruar ishtë të kënësitu e kemi një studi farëndeshëm. Pa njërës dhe juve. Zotin anë i mëfën, bashkarështë gjithë shqiptarve. Pa që shëndetin dhe I started the process on the food. Kush janë ekspertët që të...